është e qartë se shoqëria jon gjatë tyre viteve ka bërë hapa të rëndësishëm përpara në rrugën e konsolidimit të sistemit demokratik në vend. Por antarësimi NATO dhe miratimi statusit vendit kandidat për antar në Bashkimin Evropian ka bërë që jo vetëm aktorët politik, por dhe gjithë qytetarët kanë pritmëri shumë më të larta përsa i takon garantimit pavarësisë dhe integritetit të procesit zgjedhor dhe në veçantë të institucioneve që administrojnë atë. Parimet themelore kushtetuese kanë përcaktuar se zgjedhjet në sistem demokratik janë shprehje e suverenitetit të popullit. E drejta e qytetarëve për të votuar dhe për të zgjedhur në zgjedhje demokratike periodike të përgjithshme të vendore janë të drejta njerëzore ndërkombëtarisht të njohura. Zgjedhjet demokratike, drejta e tjera të barabarta janë thelbësore për konsolidimin e stabilitetit institucional vend dhe për legjitimimin e qeverisjes, si dhe për përmbushjen e sfidave që kërkon për shpejtimin e rrugës së integrimit evropian. Në këtë aspekt procesi zgjedhor nuk mund të jetë ekskluzivitet dhe përgjegjësi vetëm e institucioneve zgjedhore, por edhe rezultati i kontributit përbashkët pozitiv e ligjor i gjithë aktorëve dhe forcave politike. Adaptimi dhe zbatimi parimeve bazë të trashëgimisë zgjedhore evropiane, duke i vendosur në kontekstin e kuadrit brendshëm ligjor, është me rëndësi thelbësore për konsolidimin e demokracisë vendin ton, i cili aspiron të bëhet antar me drejta të plota i familjes evropiane. Respektimi këtyre parimeve do të garantojë në çdo fazë besueshmërinë e procesit zgjedhor, qëndrueshmërinë dhe efektshmërinë e rregullave procedurale dhe standardin e synuar gjithë procesit. Në çdo hap, të gjithë faktorët dhe aktorët e përfshirë në procesin zgjedhor duhet të orientohen nga respektimi dhe zbatimi i ligjit, i kodit praktikës mirë në çështjet zgjedhore të Komisionit të Venecias, nga parimet e trashëgimisë zgjedhore evropiane, nga përmbushja e rekomandimit të OSBE Odirit për zgjedhjet vendin ton, si dhe nga njohja, shfrytëzimi dhe vënia në jetë e përvojave dhe praktikave më të mira të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian.